Platforma politike e Lëvizjes Shqipëria e Re, fuqizimi institucioneve arsimor, shëndetësor dhe ato të përkujdeses sociale. 1. Shërbimi publik në shkollat publike, spitale dhe qendrat e përkujdeses sociale në menaxhimin publik do të ofrohet falas për të gjithë ata që kanë nevojë për këtë shërbim. 2. Për 8 vitet e ardhshme, ne besojmë se zgjidhja më e mirë do të ishte përjashtimi nga taksat dhe tatimet i çdo investimi të mundshëm në arsim, shëndetësi, si dhe në institucionet private të përkujdesjes dhe shërbimeve sociale. Në këtë mënyrë, do të rritej cilësia dhe intensiteti i ofertës konkurruese, edhe për sektorin publik të këtyre shërbimeve, dhe si rjedhoj, do të kishim tarifa shumë të lira për këto shërbime, si rjedhoj e uljes së kostos. 3. Për zgjedhja me votim të drejtë për drejtë nga komuniteti lokal i të gjithë drejtuesve kryesor apo liderëve të këtyre institucioneve. 4. Heqja nga sistemi i vlerësimit në shkolla të atributit të mësuesit për të vlerësuar me notë nxënësit që vetë po ai mësuesu ka dhënë mësim. Përjashtimi i këtij atributi të bëhet si eliminimi i konfliktit më të hapur e më të madh të interesit në shkolla. Mësuesi është një ofrues shërbimi, në këtë rast shpërndarjes së informacionit. Por kursersi nuk ka përse të jetë një pushtetar i vogël, që cakton varësisht prej rrethanash se kush do të jetë katranjosi apo dhjetanjosi. Për këtë punë, shumë mirë mund të adaptohet modeli i vlerësimit kombëtar elektronik të nxënësve në çdo semestër, me plotësor, me lidhje online me qendrën kombëtare të vlerësimit në Ministrinë e Arsimit. Vetëm kështu do të zgjidhnim totalisht përfshirjen e mësuesve dhe pedagogëve në korrupsionin e ushtrimit të pushtetit të notës, si dhe do të korrigjonim në mënyrën më të drejtpërdrejtë dhe më të shpejtë devijimin e sistemit për sa i përket mungesës së cilësisë së mësimdhënies dhe mësimdhënies. 5. Realizimi një feedbacku semestral në çdo 3 muaj për personelin e çdo njësie në 3 drejtimet e sipërmendura. Feedback i cili do të ndihmonte për të evidentuar problematikat dhe arritjet, si dhe do të ndihmonte gjithashtu në bërjen e vlerësimeve të nevojshme apo korrigjimet e domosdoshme.